Trajnimi në protokollin diplomatik është një trajnim shumë interesant për dallim nga trajnimet tjera klasike. Qendra Fluent na ka ofruar këtë mundësi për të ndjekur këtë trajnim të protokollit diplomatik dhe unë jam shumë mirënjohëse në këtë drejtim. Gjatë këtyre moduleve ne kemi pas ligjërues të profileve të ndryshme. Institucionet është mirë që të delegojnë të punësuarit e tyre për të ndjekur trajnime të sferave të ndryshme, sepse në këtë mënyrë munden që ata t'i profesionalizojnë në vendet e tyre të punës. Trajnimi i protokollit diplomatik është një mundësi shumë e mirë për të gjithë ata të cilët dëshirojnë që ta kuptojnë mënyrën e komunikimit, mënyrën e prezentimit dhe përfaqësimit institucional. Falënderojmë Qendrën Fluent për mundësinë e ofruar, institucionet për mbështetjen, profesorët si dhe stafin organizativ të Qendrës Fluent.